Raportet Kosovë-Serbi ishin temë në takimin e këshillit për punë të jashtme të Bashkimit Evropian krahas konfliktit Izrael-Gaza dhe luftës në Ukrainë. Në nisje të takimit, ministri jashtëm i Kroacisë, Gordan Grlić Radman, kërkoi përgjigje ndërkombëtare për sulmin terrorist paramilitar ndaj Kosovës. Kontakti diplomatik me partnerët tonë rajonal mbetet i rëndësishëm. Do të përmend gjithashtu sulmin e fundit të armatosur nga paramilitarët serb në Kosovë, të cilin duhet ta marrim shumë seriozisht. Ky është një akt serioz i destabilizimit të rajonit dhe ne duhet të përgjigjemi. Përvajtësues i lartë për politikë të jashtme dhe siguri i Bashkimit Evropian, Josep Borrell nuk përmendi Kosovën as në deklarimin e tij në mëngjes e as në konferencën gjysmëorëshe pas takimit. Megjithatë, Radio Europa e Lirë raporton se Këshilli për punë të jashtme përfshiu Kosovën në draftin e konkluzioneve që do t'i paraqitet liderëve në fund të javës. Mes tjerash, në draft dënohen sulmet e dhunshme ndaj policisë së Kosovës, kërkohet që përgjegjësit të vijnë para drejtësisë dhe që Serbia të bashkëpunojë plotësisht. Në draft dokument kërkohet shtensionimi i plot i situatës në veri, organizimi zgjedhjeve të reja dhe pjesëmarrje aktive e komunitetit serb në to, ndërsa theksohet se dështimi për diçka të tillë do të përcillet me pasoja. Këshilli Evropian po ashtu shpreh keqardhjen për, siç thuhet, mungesën e vullnetit nga Serbia dhe Kosova për zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe shtojcës së Ohrit.